Dasma e bujshme, Sheiku paguan 50 milion dollar dhe lanë në diamante nusën 25 vjeçare. 50 milion dollar për të marrë një nuse 25 vjeçare. Kështu ka ndodhur në Emiratet e Bashkuara, ku një sheik 65 vjeçar ka bler nusën e tij 50 milion dollar dhe Dasma nuk ka munguar për t'u bërë pjesë e medias. Një karrocë mbushur me dhurata për nusën dhe familjen e saj u pa gjithashtu në vendin ku u bë Dasma. Historitë rreth kësaj dasme janë bërë virale dhe në internet. Nuk kanë qenë të pakta dhe reagimet e qytetarëve në lidhje me këtë ngjarje mjaft interesante. Amal Abdul, një përdorues i Twitterit, shkruan: Princi Arab Sultan bin Salman, 65 vjeç, u martua me një vajzë 25 vjeçare. Çmimi i saj ishte rreth 50 milion dollar. Kishte diamante si dhuratë. Madje kishte diamante edhe në fustanin e saj të nuses. Sultani bin Salman është i pasur i Saudit, arab apo musliman që udhtojnë në hapësirë. Udhëtimi i tij u realizua në vitin 1985 në anijen hapësinore të NASA's Discovery. Babai i tij ka qenë mbreti i Arabisë Saudite që nga 2015.